Edhe një pyetje të fundit, Emanuel, mund të çojë kjo në një rrezik që për shembull Kina të afrohet me Europën? Ne kemi parë deklarata të erpashershme edhe të Ursula von der Leyen, por edhe liderëve të tjerë që mund të kërkojnë aleanca ekonomike, po them, me Kinën, me Indinë, pra me vende të tjera, dhe kjo mund të jap një mundësi Kinës që të zeroj koston e tarifave nga Shtetet e Bashkuara dhe ta bëjë edhe më të pranishme në Europë, që s'besoj se është as në interesin e Amerikës. Absolut, kjo ka qenë me të vërtet loj macash për shkak se kohëve faktikisht orëve të fundit, djenë me ngjesu fol që Evropa do e heqë disa sanksione që i kishte vënë disa njerëzve të ndërmarrësisë dhe disa politikanëve që kishin marrë pjesë në shtypjen e të drejtave të njerëzit në brenda Kinës, përderisa Kina u përgjigj me masa reciproke heqjen e disa sanksioneve disa politikanëve evropian. Si duket çka po bën Evropa, sepse mos harrojmë, humbsja më e madhe e një lufte tregtare globale do të jetë Evropa, edhe do të jenë evropianët duke na përfshi edhe neve shqiptarëve në Ballkan, për shkak se domosdoshmërisht jemi të lidhur edhe gjeografikisht edhe fizikisht edhe proksimiteti. Pra një afrim i Evropës ndaj Kinës u bë në mënyrë bukur të zgjuar dhe të mençur këtyre javëve të fundit, po pa substancë. Si kurse deklaratat e Van der Leyen, por si kurse edhe deklaratat ose këto proces verbalet e kompanive të ndryshme që mbajt bordeve të kompanive më të mëdha të Evropës, shprehet një shqetësim i madh për afrimin me Kinën, për shkak se ti mund të parafrohesh me Kinën, Kina do të, si themi, do të përbi për së gjalli me tregun e saj, me prodhimtarinë e saj, atë çka do ndodh me bizneset edhe me ndërmarrësinë evropiane. Ky është një rrezik tepër i madh për Evropën, por çka po ndodh tashmë, Evropa po shikon mundësi që t'ja hap Kinës tregun e ushqimit deri diku, ose disa komponenteve transaksionale ose si themi tranzicionale që kalojnë nëpër Evropë, shkojnë në Amerikën Latine ose në Amerikën e Veriut në Kanada, në shkëmbim për Kina t'i hapi kufit për industrinë automobilistike evropiane, sidomos shqetësimi më i madh është i Gjermanisë, për shkak se Gjermania gati humbi 80% të fuqisë prodhuese në fushën në industrinë automobilistike, sepse eksportet ranë për toke. Mos harrojnë në anën tjetër kurthi që Kina po i bën Evropës këtu është që tashmë Kina ambizotron edhe industrinë teknologjike edhe teknologjinë e industrisë automobilistike, çak ka shkuar edhe është avancuar gati 2 vjet, si themi, në metrikset ekonomike është 2 vjet përpara Mercedesit, BMW-s ose çdo kompanie tjetër evropiane, si në menaxhimin edhe në prodhimin e EV baterive, po ashtu edhe teknologjisë elektronike automobilistike. Kjo është shumë problematike edhe Evropa ka tepër dileme dhe ka tepër të vështirë të dalë nga kjo dilemë, për shkak se fundit Kina mund të thotë po ne hapem tregun tuaj industrisë tuaj automobilistike, por ne jemi në rregull në këtë punë, për shkak se ju nuk mund të konkurroni me Baidu, sepse një çmim i një veture BYD, një veture kineze në krahasim me tasdhem Volkswageni, që është automjet shumë i popularizuar në Kinë, është gati për gjysmë më i lirë, domethënë konsumatori kinez në fund do përzgjedh prodhimin e tyre se sa prodhimin gjerman. Kështu që kjo do jetë shumë problematike. Por si duket presidenti Trump e kuptoi këtë rrezikshmëri edhe nga aspekti i pozicionimit të tij krahasim për të krijuar për të mbajtur influencën ndaj Evropës, për atë arsye kemi edhe zbutje të tonit të tij, por si duket jemi duke shkuar në një drejtim ku rregullat e lojës në sistemin global tregtar do ndryshojnë dhe do ndryshojnë fundamentalisht edhe fatkeqësisht do të shkojnë në favor të shteteve dhe entiteteve të mëdha e jo shteteve të vogla. Falenderoj shumë që ishe sot me ne. Ditë të mbar.